Kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj akuzat e ngritura në drejtim të tij ka quajtur tërësisht banale dhe politike. Fran Frokaj ka folur për herë të parë për akuzat e ngritura ndaj tij në lidhje me tjetërsimin e pronave në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Gjatë një komunikimi me gazetarët, Frokaj është i bindur në pafajësi në lidhje me çështjen në fjalë. Në gjithë akuzat që janë bërë ndaj meje, unë i kam konsideruar jo politike, por i kam konsideruar banale fare. Unë besoj tek drejtësia në pjesën e marrëdhënies me mua. Pastaj pjesa drejtësia e përgjithshme dhe gjithë këtu jetojmë dhe përshikojmë se si trajtohet, por që unë besoj që në punën dhe në veprimtarin tinë, si kryetar bashkie, si kryetar komune, si shef diku, si pozicione të tjera, është goxha e vështirë të gjesh argumenta për të dënuar Fran Frokajin. Nëse ata do i kërkojnë aq fort, prapë do të dalin, nuk do ta dënojnë dot. Unë dhe gjithë ne e dim, spaku pjesa që është afër me e dim për ç'është bërë kjo ndërhyrje. Procesi gjyqësor nuk e pengon për të rikandiduar për një mandat të dytë, ndaj Frokaj nuk e fshe këtë ambicie për të qenë sërish në krye të bashkisë Lezhë. Por që nuk do t'i jap knasinë, besoj unë, që të mos jem kandidati. E unë nuk është se i vetë ofrom, unë jam tashmë në pozicion dhe besoj që me sërimin rrethanave unë do vazhdoj pozicionin dhe ju garantoj që do të fitoj. E lejohet kandidimi, unë nuk jam i dënuar me vendim formës për erë. Akuza ndaj çdo personi ka drejt, kjo është demokracia, të krejtë gjithkush. Duhet vendimi i formës për erë, në cilën do të jem të dënuar dhe në atë moment pastaj unë do të jem, nëse do të jem i lirë fizikisht, do mështes kandidatin e Partisë Demokratike patjetër. Kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj u arrestua në muajin mars të vitit 2018 me akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa më pas gjykata vendosi që ai të hetohet në gjendje të lirë. Hetimet për çështjen në fjalë kanë përfunduar dhe dosja ka përfunduar për gjykim në gjykatën e Lezhës.